Përshëndetje, përshëndetje, 11 shkurti e shypi, 11 shkurti e shyp. He, moj Budakov, shka t'ka gjit. Ha, moj Budakov, po dardhishta, po drillet, mare. Wow, ku e qaj Mamet, Mamet Salauka, ka prav me poshën talazdar, a televizora, shka i thot, e poshë prav. A, va. Ai, po gërmoqat nuk vin, mare. Gërmoqat nuk vin, o ti. O daja beq krushica. Kshere, shka e ka gjetën Budakovën, Muhammed Salaukën. Ka, lomë të bo, lomë. Ai, prete daja beq.